Arhitektura është arte dhe shkenca e projektimit të ndërtesave dhe strukturave. Ka të bëj me krijimin e vendeve dhe hapsirave sa më të mira ku njerëzit kalojnë jetën e tyre. Arhitektura pra synon të krijojë mundësinë e jetesës më të mirë se sa më parë. Pra, shtrohet pyetja, pse më zgjedh arkitekturën si profesion? Çka janë meritat e këtij profesioni? Arkitektët në një farë mënyrë janë si zbuluese inovator. Është shumë shpërblyese se diçka që e dizajnoj në letër bëhet realitet. Ideja jote shndrohet në një ndërtesë apo qoftë një park. Pra, arkitektura është një profesion që t'i jep një ndjenjë të madhe satisfaksioni. Ka sens argëtimi. Për dallim prej profesioneve tjera, arkitektura t'i jep mundësinë dhe lirinë me përdor anën e djathtë të trurit. Pra, të shpreh kreativitet. Arkitektura është një fushë që pagohet shumë mirë. Shumë kompani të mëdha botëror gjithmonë janë në kërkim të talenteve të ri dhe me ideja të reja. Gjatë studimit në arkitekturë është mundësia të nxjerrni njohuri edhe rreth artit, historisë, shkencave matematikore, fizikë si dhe inxhinieri. Unë dikon në vitin 80 më regjistruar fakultetin e arkitekturës, nuk e kom pas bashkë këtë qartë që kom sot qartë se çka është profesioni i arkitektit. Kom pas një vizion se çka mund të punu, po sigurisht që më vonë gjatë studimeve është plotësuar ajo ideja se sa është rëndësia e këtij profesioni dhe çfarë punë ky në arkitektit për qësi në shoqëri. Ose është një lëpezë gjane e shërbimeve që mund me kry profesionin e arkitektit. Më ndej me të diplomuar, kom fillu disa vende të punës disa institucione. Dhe përfundimisht, dikon para 25 viteve, ne kemi hap filmen on design bashkë me bashkëshorë të time, Ljetën, në cëllë ajo është arkitekte. Edhe kemi fillu me një biznes familjar, që se më një një qytë. Ashtu me, i pas kërësisht klientat privat, shërbime vogla, që është janë zhvillu rrethanat edhe në treg edhe në shëshëri, i kemi përcjell me numër të konsumit, cilë nuk ka qenë shumë stabil. Nga njerë kemi qenë veç në personalisht vetëm, nga njerë më ka ndimu edhe bashkëshortja, po nga njerë kemi mëri edhe 15-20 vetë konsum. Ndërën, edhe matutje ndërën numërit të konsumve në kompani, varsisht prej tregut, prej sa ka punën, sa mundëm na personalisht me i kontraktuar të punë. Përësimi zakonisht ndodhë në dy mënyra, një është me rekomandime dikuj, kur vjen dikush me kryin dhe një internship ose në një angazhim, dhe tjetër kur ka konkurset përgjithshme, të shpallura, kështu publike. Edhe gjaja parë që është sa është komunikativ, sa mundet me u integru në grupin në cilin ka me punu me kolegë, sjellja e tij, edukata, edhe familjare, edhe rrethit, shifet me njerën ato raportet e njerëzore. Në kjo është nështë kriteri parë për me mujtë me shku ma tutje. Ma ndëj, natyrisht, shumë më rëndësi shkatsit që i ka me kompjuterin, për zotimin e kompjuterit, në që se disa gjana mund të ma vonë një mësu, dhe natyrisht, bizdo të nëjo dhja dhe një rritë përvoja në profesionin e arkitekti. Arkitekti fillestar nuk kanë përgjësi të mdhaja në aspekt që gjë me një farë mënyre kontrolohet, monitorohet prej dikuj tjetër dhe ndihmohet gjatë procesit punës dhe para dhe mandej punën që e tregon për cilët edhe shifët është ajo që kërkuar dhe në një farë mënyre është një trajnim permanent në vendin e punës ku gradualisht akomodohet në kornizën e kompanisë. Sigurisht si cila kompani ka specifikat e veta, na i kemë specifikat tona që dhe qëse vjen për një kompanije që ka punë të gjashme, i vim i ko mu akomodu mu përshtat dhe thana dhe kërkesave tona që i kemi këtu në A-Design. Ndodhën në arkitekti fillestar, fillan të hej 300 euro, është e një farë bazë, kërë është diplomu me bachelor, fillan me 300 euro dhe pritet me mëri dikon rrët 800 euro, është një shumë e cila dyqysh është dhe me pakës. Masa saj, fillan disa bonuse me u apliku, jo pak mujore me qenë se
ka rame nga lënë punë, ka ngritje, një po në projekte caktume, atër ka bonuse për kryet puna më një cilësore dhe shpejt, atër në të rrasë aplikojnë bonuse cilat janë si formë stimulimit për tërë që atër e te ka lënë shumën që për me nga Po, performanța fillon matet prej saktësisë në ardhje, ashtu që shimi marrë vesh, do nuk është një orar strikt, po kur është do një projekt i madhe janë shumë punësumë, atër është në si orari punës në qenë sakt. Do në bande vazhdojnë edhe saktësia në afatet, dërzimit asaj që i ipet. Të në ato dy sen që matën shumë lehtë, treko nuk është stabil, nuk ka ramje, ngritje, ka ramje në sens asaj që investor privat Herë që ndojnë ma mire, që ndojnë ma keqë, pandej në treg shpesh ka kompanija dhe tjera, jo vetëm vendore dhe tjera, ka kapaciteti më të madh edhe kompanijëve vendore, kështu që ka nga një ramje dhe nuk ka ndonjë kontinuitet. Mirë po, dikon përvoja dhe i tash kanë qenë që dikon rrat 3 vjetë që ndrojnë i punësum këtu të ne, pandej ose kërkan ma shumë ose hap biznesin e vetë, ose dojnë në një vend tjetër punës, edhe pse këtu kemi persona që ka pas në dikët të rohët, cilët, nësë atarisht, ka thëmë e rrët 3 vjetë, po ndohë me qenë 3 muaj, 4 muaj, 6 muaj, edhe të në vitet tonë. Profesion e arkitekt është profesion prestigjoz, pa dhe lejmë, është për posa saj që mund me punësumët edhe me punësumët vetët, me dhe një profesioneve ma stabile në është anë punë, për shkak se kur që përgjohën dhe një projekt del aty dhe një miku dhe një shokët që punën edhe aja është një e hyrë ekstra për jasar që e merë qatë punës qoftë në kompanin, qoftë në një institucion lokal apo qëndro më dhe mende që është punë shumë e mirë nuk, është punë që klirat dhe finansin gjatë punës bërën diqka që prej ku shkafet bërën diqka që është dhe diqka që është shumë afsirë planifikimin urban, me urbanizim të lagjeve, plane rregulluese urbane, ku në këtë lloj të punës përcaktojmë destinimin e sipërfaqeve, etazhitetin, bazë koeficienteve, kem infrastrukturën rrugore, masane janë, do me thonë, krejt infrastruktura sociale, infrastruktura teknike, cilat përfshihen në një plan rregulluese urban. Fillimisht kom fillu, do me thonë, me arkitekturë, me objekte, qka ka pasë në zyre, kështu, kryesisht e interiere, jo marrë me gjithë qka që është ofru në zyre, po kur kom fillu me urbanizëm, ka pëlqy ma shumë, nuk e di, nuk ka pëlqy ma shumë që kjo lëmë një dhe kom bashdu, ma se një këto. Mas shumë këmë pëlqen kur punoj vetë, kur janë gjana definume, për shambull, infrastruktura rrugore, ato që masa nejve që kom e bashdu me pjesën tjetër të planifikimit. Puna ma e shtira, pjesa ma e shtira, kur nuk e kom një përgjigje të sakt për investitorit ose për drejtorit ose qka me bate, me pa që shme vazhdu punën. Do me thamë fillimisht e njësim me kafe kështu, derisa të fillojmë punën, punën që e kem lanë dje ose për fillimit që ka përdijon që shë vazhdojmë, këshyrim tani bajmë ndë një takem kështu me kolegët, qka kem më rri me punu dhe qka duhet me punu me vazhdu gjatë ditës, edhe e këshyrim nëse kemi, kur kemi takime që ti duhet me investitorin ose ti shka. Do me thonë, çështjen e koordinimit në përgjithësi edhe me bashkëpunëtor të jashtëm që i kemi. Menoj që duhet me thonë gjithëherë shumë e përkushtume dhe koncentrume në punën që e bajnë. Ndryshe i
ikën sanet. Përkushtimi edhe koncentrimi në punë është pjesë shumë e rëndësishme. Po, mendoj që duhet me ban i përgjeshëm punë, me ban i sinqertë, punën që e merë me kry, mu mundu me kry me përpikëmëri edhe në afatin e caktumë, se zakonet me afat e kohore dhe shkem probleme në përgjithësi kështu, edhe mu mundu me mu avansu me jetë sa ma përpara, me kalzu vetë në një farforme që mund e që të me ban i shka. Shkoj me performancën Bellini, bellissimo. Kike. Fakulteti i ndërtimtarisë dhe arkitekturës është njësi akademike për brenda Universitetit Prishtinës. Kjo është një institucion publik i cili ka për qëllim organizimin, zhvillimin e studimeve universitare, punës hulumtuese, shkencore dhe asaj profesionale.
rrugtimi i zhvillimit aktiv fakulteti është pa i njëjtë rrugtim për plot peripecisje në të gjitha segmentet e jetës në Kosovë. Për herë të parë është themelu në vitin 1965 fakulteti teknik, por në atë kohë ka pas vetëm seksionin e ndërtimtarisë, ku në vitin 1978-79 hapën drejtimi i arkitekturës, fillimisht të ndihmohet nga mësimdhënës prej Universitetit të Rajonit, si ata të Zagrebit, Beogradit. Kjo periudha e para luftës karakterizohet si periudhë mjaft e vështirë për mësimdhënje, si dhe për studentat, me qenë se dëbohen nga objektet e tyre, pastaj bëhet zhvillimi i mësimit në shtëpitë shkolla, deri në periudhën e pas luftës, kur bëhet kthimi i fakultetit në objektet legjitime të tij. Plan programi aktual me cilin punohet, është rishiku deri tash 4 herë, edhe zakonisht për shqyrtim, është marë plan programi para prak, po ashtu dhe mbo krahasime edhe paralele me plan programit të universitetëve të rajonit, si ai i Tiranës, i Slovenisë, po edhe ka shumë pikat përbashkëta me Universitetin Teknik të Vjenës. Shumë katedra bashkëpunojnë me universitete shumë të njohura në botë, të cilat janë specializuara për lamit caktuara të cilat ligjërohen për brenda asaj katedre. Qëllimi i studimit universitar në Fakultetin Drejtimi në Arkitekturës është fillimisht të parapërgatisë studentët që t'i përshtatën mirë dhe lehtë pozicioneve të cilat ofrohen në tregun e punës. Po ashtu, studimi në këtë fakultet jep edhe premisa mjaft të përshtatshme për të zhvilluar më tutje në nivele më të larta të studimit. Me qenë se njohuritë cilat fitohen këtu janë shumë lehtë transferushme në universitetet të huaja, po ashtu edhe në disiplina tjera të përafërta. Rast konkret jam unë vetë, ku jam produkt vendor i këtij fakulteti, ku kryj studimet universitare në Fakultetin e Ndërtimtarisë së Arkitekturës këtu në Prishtinë, për me vazhdu më atu t'jen studimet postdiplomike në Gjermani, dhe thëtë njëri të cilat i kam fitu këtu, ma kanë mundësuar edhe të shprehem dhe të formësohem si profesioniste dhe të dëshmohem me rezultate të knaqme dhe të sukseshme edhe në universitete jashtë vendit. Qëllimi i studimeve në këtë fakultet është fillimisht krijohen kuadro mirë të informuara, të cilat në mënyrë të përgjegjshme edhe kreative e ushtrojnë profesionin sfidues të arkitektit. Të drejtë aplikimin në këtë fakultet kanë të gjithë ata të cilët janë të pajisur me diploma të shkollimit të mesëm, por fillimisht ata duhet të nënshtrohen edhe disa provimeve, si në lamin e matematikës, ndjesinë e perceptimit hapësirës, si dhe të shprehurit artistik në përmjet vizatimit të lirë. Provimi zgjohet diku rreth 5 orë, do më thonë me pauza në përfundimin e së cilit cikl. Kozgjatja e studimeve është 5 vjetë, me qërast studentin në fund të pajisët me diplomë si master i arkitekturës. Soj përket çmimit, në nivelin bachelor, semestri kushton 50 euro, përderisa në nivelin master është 300 euro. Po duhet sikur që fakulteti i arkitekturës fillimisht është pak më i kushtueshëm se sa fakultetet tjera, për faktin se neve na nevojitën vegla të caktuara të punës të realizuara në mediume dhe materiale të caktuara. Kështu që fillimisht si barë financiare, me thonë xhepit të studentit apo xhepit të prindve, ka me qenë viti i parë, kur ata duhet tjetë pajisuna me gjithë këto vegla, por të ketë parasysh që mandej me këto vegla edhe arrin të apërfundoj edhe tër studimin. Për të qenë student i rregull në drejtimin e arkitekturës kemi kërkesa pak më rigoroze në kuptimin që vlerësohet shumë puna praktike. Po ka edhe lëndë të tilla të cilat zhvillohen ekskluzivisht në klasë. Do të thotë studenti bën portfolion e vet, i pët detyra mënyrë elektronike, ky ka mundësi me u punë shpe, po duhet ta punoj në praninë e mësimdhënësit ose asistentit të asaj lënde. Kontrollohet, do thotë, nëse nuk mbrin të përfundohet brenda asaj jave, vazhdohet të javën e ardhshme, por realisht ajo është punë ekskluzive që është zhvilluar në klasë. Ndaj dhe kjo është parakusht për studentin për të futur në program.
prapërsisht rreth 60% deri në 70% të studentëve të cilët përfundojnë këtë nivel studimit edhe gjejnë punë. Ndoshta edhe ky numër, kjo përqindje është edhe si rezultati kushteve aktuale, situatës aktuale të punësimit të trinjve në Kosovë. Ata gjejnë punë në segmentet të ndryshme, qoftë sektorin privat, duke filluar ndoshta si arkitekti vetëm në një byrë projektuese, ose duke qenë pjesë e një kompanie më të madhe, po ashtu edhe ka mundësi të shumta në sektorin publik, për shembull drejtorinë e urbanizmit, në komuna të qyteteve të ndryshme, ministritë planifikimit, kështu që mundësit janë të mjaftueshme, por gjithmonë kemi edhe një numër të atyre të cilë përpëndojnë dhe e gjejnë bandë punë edhe jashtë Kosovës. Ka raste kur kompanitë të caktuara kërkojnë ndihmë prej universitetit dhe hapin vende të lira punës, me që rast ato publikohen në web faqe ose dhe në panot ekspozuese që i kemi këtu, po ka edhe shumë iniciativa vetanake prej stafit akademik, kur gjejnë të më thonë dhe një rast për konkurs pune, atëherë publikojnë ata në këto mediumet sociale, rjetet sociale, dhe u japin mundësi të thotë studentëve që ta aplikojnë ato vende. Për në shumë të në rasteve, studentat në formë të internshipet ose punës vullnetare, ende pa e përfundu fakultetin, vetëm shkojnë edhe kyçën në kompani, me që rast realisht këta dhe ja bëjnë vetit pozitor që vazhdojnë në tutje si arkitektë dhe pas përfundimit të fakultetit. Faleminderit që na ndjekët, shihemi herën tjetër.